Edhe ofër, Gjeri tha ditë vokre edhe ke komuniku me ta. Po, kom qenë ofër, por që të dashamiri futbolit ka, i ka për cilë këtu në gjarëje, edhe se cili prej nesh këtu mund me thonë që ka qenë ofër këti procesit. Po. 5 vjetë, halo jemi 3, nëse shkojmë kështu, vetëm 5 vite, por prapë për 5 vite, ka shumë gjërat mira që jo mbo. Fillimisht jemi pranu pa pasur stadion hiqë, që është një mrekullim veti. Sot e ke gëzojmë stadionin, që i cili na bën krenar kur të mbushet në përndeshjet e Kosovës. Sot i përket zhvillimit, nivellin e kombëtarës kemi pas një zhvillim të jashtëzakonshëm. Unë mendoj që do shta dhe u ardhë pak ma shpejt se që duhet. Nuk e di sot kemi qenë të gatshëm me përbalu një sukses ka që të shpejt. E kom shpesh rastin të diskutoj me disa meqë ndërkomtar, ata edhe vetë befasohen me sukseset tona. Duke i ditur gjitha rëthonat, do të thëtë infrastruktura, nivelli ligës, kushtet në vendin tonë, edhe është për më bo krenar, do të thëtë kjo punë. Prapse i përket futbolit vendor, mendoj që kemi shumë punë për të bërë, sepse ka kalu, kisha me thonë, kjo euforia e pranimit rezultateve pozitive. Sot mo nuk është mo kjo euforia e rezultateve të kombëtarës, e cila mundet të zhvilloj e njërë artificiale ligën tonë, vetëm puna, vetëm organizimi mirëfilt, organizimi profesional, mund të ngrit nivelin e ligës tonë, e cila është. Unë mendoj personalisht që ardhmja jonë ka lënë domosdoshmërisht pa një ngritje në çdo aspekt, jo vetëm në aspekt akademive, në aspekt investimeve, në aspekt infrastrukturës. Është shkon zinxhir, nëse dojmë të ardhmen me gëzu suksese edhe në nivel të kombëtarës, ne do mi sot të fillojmë të punojmë shumë më tepër në nivelin vendor, por prapë jemi ambicioz pak, por...